Së paku 14 emigrantë janë shtypur nga një tren rreth orës 22:30 minuta të së njëjtës në Ekurudhën Shkup-Velesh në afërsi të vendqendrimit Pqinja, por dyshohet se numri të vdekurve mund të rritet. Sipas njoftimeve të deritanishme në Ekurudhë, në momentin kur është afruar treni kanë qenë duke pushuar rreth 50 persona, emigrant nga Siria apo vendet arabe, por për shkak të mospasjes së hapësirës së mjaftueshme rreth binarëve nuk kanë mundur që të gjithë të shpëtojnë. Në vendin e aksidentit mund të shkohet vetëm me anë të trenit. Menjëherë drejt vendit të ngjarjes janë drejtuar mjek dhe forca shpëtimi apo dhe policia për të parë situatën në vend, por ndihma nuk ka qenë shumë e madhe për këta persona. Edhe 8 persona të tjerë kanë mbetur tek 14 vrarët, për të cilët dyshohet se janë familjarë të vdekurve, ndërsa persona të tjerë kanë ikur nga frika mos kapen nga policia.